Kryetari Bashkisë Elbasanit Gledian Latja dhe deputeti Florent Spaho u takuan me banorët të lagjes Skënderbej. Ata u ndalën në rrugën Bajram Curri ku disa ditë më parë përfundoi sistemimi i kanalizimeve të ujërave të zeza, projekt i cili parashikon në vimësi shtrimin e rrugës dhe ndriçimin. Kryetari Bashkisë tha se investimet kryhen me standarde, duke respektuar edhe kërkesat e banorëve, të cilët kanë përcaktuar përparësitë e tyre gjatë procesit të buxhetimit me pjesëmarrje. Më shumë kemi punë për të bë, se sa që kemi bë. Ate, kjo është e vërtet, apo jo? Ne sot po flasim për standarde, po flasim për kanalizimet e ujërave të zezat përfunduara. Ishte një kërkesë ka hershme juja, edhe juja si banor, po kryesisht edhe e grave. E grave që kërkoshin ti që ishin ujërat e zeza nga rruga që të loshin fëmijët rehat. Tani jemi në fazë investimi, po bën kanalizimet e ujërave të zeza, pastaj do vazhdojmë me rrugën, me asfaltimin. E rëndësishme është që ne po i bëjmë gjitha. Sipas Lates, e rëndësishme është që po bëhen të gjitha dhe po rehabilitohen të gjitha ato rrugë ku nuk ishte vendor prej vitesh. Po bëjmë kanalizimet e ujërave të zeza, po bëjmë asfaltimet e rrugëve, po rehabilitojmë të gjitha ato rrugë që nuk ishin vendor prej vitesh. Kështu që shumë faleminderit edhe ju që keni besimin, edhe që të vazhdojmë të bëjmë punë të mira edhe në të ardhmen. Si një nga lagjet më të mëdha informale të Elbasanit, lagja Skënderbej ka pasur nevojë për ndërhyrje të shumta, por investimi kryesor i aksit Ilias Kosova u bë konform të gjitha standardeve, duke u ardhur në ndihmë jo vetëm banorëve, por edhe dhjetra bizneseve që ushtrojnë aktivitetin e tyre në atë zonë. Tashmë, sipas kryetarit të bashkisë, është radha investimeve në degëzimet lidhse.